Fitimi i trofeut të Kupës së Shqipërisë më pas ai i kampionatit për veriun dhe së fundmi edhe trofeu më i rëndësishëm, ai i titullit kampion Shqipërie për futbolistët e Vllaznisë U19 janë padyshim rezultate që meritojnë respekt. Trajneri Luan Zmiani, që konsiderohet edhe strategu i këtyre sukseseve, flet për TV1 Channel. U realizu objektivi madhor që kishim ne si skuadër. Pra fitu me Kupën e Republikës, mor me titullin për zonën e veriut, po ashtu edhe u shpall me kampion Shqipërinë, që është e barazlirshme për pjesëmarrjen në Champions League për moshën U19. Në vijim, Zmiani komenton edhe emocionet e finales me flamurtarin, të cilën Vllaznia e fitoi me rezultatin 2-1. Djem të përgatiten, punume me ta, folme dhe i lame detyrat që duheshin me uzbatu. Edhe ishin ato 7 minutat e fundit që në lanën disin tension për përfundimin këtë takimit, por gjithsesi ishte një fitore mase e meritume e djemve tonë. Po, cilë është programi në vazhdim për Vllaznin U19 dhe trajnerin Luan Zmiani? Do të përgatitena për grupin e ri që do të përfaqësojnë U19-ën për sezonin tjetër, po njëkohësisht është edhe përgatitja për Champions League-n e trive, ku do të seleksionohet grupi dhe specifika është me moshat që djegen, pra 9-9-shat, ka disa lojtarë që qëndrojnë dhe sa kryjnë aktivitetin e Champions League. Suksesi futbolistëve 19 vjeçar në përbërje të cilëve bëjnë pjesë djemtë të talentuar është një sinjal shumë pozitiv për të ardhmen e skuadrës së parë të Vllaznisë.